Pasura shtypit e kësaj të ente të datës 20 janar 2022 do të filloj pikërisht me gazetën shqiptare. Titulli kryesor i gazetës shqiptare për sot është Shtetet e Bashkuara, Lulzim Basha, partneri ynë, jemi të skandalizuar nga dhuna në 8 janar. Intervista, jurikim, Berisha non grata, provat në dosje, i mbledh Departamenti Amerikan i Shtetit, CIA dhe FBI. Ambasadori Amerikane në Tiranë dham informacion që nëse PD drejtohet nga dikush që është përcaktuar i korruptuar, nuk do të kishim marrëdhënie normale. Në foto, ambasadori Amerikane, por edhe Lulzim Basha dhe Sali Berisha, për më shumë në faqen 3. Ilir Meta, me 6 mars do të votohet në 6 bashki. Unë, non grata nga Shtetet e Bashkuara, do ishte një mesazh i mirë. Jam si Cristiano Ronaldo, ndihem 18 vjeç. Më 25 prill, opozitën e dirigjoi Edi Rama, me zi presi të shkoj tek populli i 2 marsit, ka thënë kryetari i shtetit në faqen 5. Opinionet e ditës sotme në gazetën shqiptare, fillimisht nga Ben Andoni, ngjarjet në Partinë Demokratike na mësuan se qasja jon drejt drejtësisë është demode në faqen 20. Në faqen 21 nga Fatos Çoçoli, miku nga lindja. Kryeministri Edi Rama të dëgjojmë njëri tjetrin si qytetar larg llogoreve partiake në faqen 7. Hetimet, babai u vra për të mbrojtur djalin, i mbijetuari sherri për borxhin në faqen 8 dhe 9. Pandemia, kurba e infektimeve me COVID-19 mbetet e lartë, 2643 raste të reja pozitive në faqen 11 të kësaj gazete. Dosje, Burgu, Ratisja dhe Triumfi Kaso Hoxhës, vlera dhe porosi nga libri Tokë Bukur, kohë e shëmtuar në faqen 19 të gazetës shqiptare. Erion Muça, papunësia fatgjate të rinjve mbetet shqetësues. Analizë për mbledhse socioekonomike, tregu i punës dhe ekonomia 2021-2022. Eksperti punësimit mungojnë strategjit dhe planet konkrete në faqen 22 dhe 23 gazetës shqiptare. Akt marveshja e njashme, proteste tek 5 maj, banorët kundër shëmbjes së ndërtesave, shoqërohen disa persona në faqen 6 të gazetës shqiptare. Ne do vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Panorama. Rritja e çmimeve, indeksimi i pensioneve, sa do të jetë shtesa e re në faqen 13. Jurikim, non grata e Sali Berishës nga Departamenti Amerikan i Shtetit, CIA dhe FBI, por edhe nga Departamenti i Thesarit. Protestat 8 janarit në selinë e Partisë Demokratike, Shtetet e Bashkuara u skandalizuan nga dhuna për më shumë në faqen 6. Pro dhe kunder legalizimit të kanabisit, Zef Preqi do të shërbej oligarkve, qeveria po kërkon të mbush arkën. Gazeta Panorama hap forumin e debatit, profesor Bajram Yüzeyirej, legalizimi do të ndikonte në uljen e kriminalitetit. Në foto, dy emrat e njohur të akademisë, Bajram Yüzeyirej dhe Zef Preqi, por edhe një fush klandestine e mbjellur me hashash. Parlamenti, pas 3 orë debatesh, Partia Socialiste blokon hetimin për inceneratorët rëzon Partinë Demokratike në faqen 9. Takimi me Partinë Socialiste, Ilir Meta konfirmon 6 marsin datë të zgjedhjeve të pjesshme në 6 bashki në faqen 5. COVID-19, shpërblimi 1.000 euro për mjekët, nis seleksionimi në faqen 10. Mega operacioni, 10.000 euro për kalimin e një klandestini drejt bashkimit Europian, grupi me 27 trafikant në faqen 17. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, çfarë është berishizmi nga Blendi Kajsiu në faqen 21. Nga Luciano Boci në faqen 20, dashuria për Shtetet e Bashkuara nuk ka nevojë për ndërmjetës. Një herë tjetër nga Leonard Demi në faqen 22 dhe 23 gazetës Panorama. Opinioni i Pëllum Nakos është i lexueshëm në faqen 20, populli po pyet edhe për legalizimin e kanabisit në disa aspekte. Vijojmë më tej me titujt kryesor të gazetës Fjala. Zgjedhjet në 6 bashki, testi i trishtë i Partisë Demokratike. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Cilibashi, por edhe presidenti i Republikës Ilir Meta, janë gati në një mendje për zhvilluar zgjedhjet e pjesme lokale në 6 bashki me datën 6 mars. Partia Demokratike në testin e frikshëm të përçarjes për plasin në distancë Basha dhe Meta, për më shumë në faqen 2 dhe 3.
Në kryet gazetës Fjala, analizë në faqen 5 nga platorën e Sturi, a duhet të marrë pjesë Partia Demokratike në zgjedhjet e pjeshme, kur i ka bojkotuar ato? Një tjetër koment nga Besnik Gjongecaj, artisti që u bë bish në faqen 6. Analizë në faqen 7 nga Sulejmana Bazi, sindromi i Shën Stefanit. Po ashtu, si çdo të njëjtë, do të keni dhe suplementin Fjala Sport nga faqja 9 dhe në faqja 11, një levend për Egnatian. Seleksionimi i Shqipërisë U17, futbollistët e ri rëfejnë emocionet e para me kombëtare. Një portret i shkruetur nga Leonard Veizi, Federico Fellini, legjenda e kinemas italiane që nuk pranoi Hollywoodin, për më shumë në faqen 8. Ne do vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Standard. Ilir Meta zbart planin pas mandatit të presidentit, kthehem në politik superaktiv i bashkohen popullit të 2 marsit në betejën për sovranitet. Presidenti 25 prilli komplot kundër demokracisë. Intervista në emisionin Opinion. Nëse ka një politikan në Shqipëri që kur nuk i ka gënjur shtetë bashkuara, është Ilir Meta, kam zero probleme shtetë bashkuara, për mua i pari interesi i Shqipëris. Në faqen 3, në foto, kreu i shtetit teksa bisedon me Blendi Fevziu. Dhun barbare mbi qytetarët. Projekti me zero transparencë prishën shtëpit të zona e 5 majt në Tiran, banorët të rikjen zvar, basha, asnjë reagim, për më shumë në faqen 9. Këshillimi kombëtar, projekti i Edi Ramës, merret vendimi, pyetësori i qeverisë do të kushtojë shqiptarëve 25 milion lek në faqen 5. Në Elbasan, dëron jetë 3-vjeçari, shkoi në spital me temperaturë të lartë, babai, doktori, më dha një qese me ilaçe në faqen 11 të gazetës Standard. Për vitin 2020, të dhënat e instatë, inceneratori i Elbasanit përpunoi vetëm 11% të mbetjeve të gjeneruara në faqen 7 të gazetës Standard. Petrit Vasili, terror i shtetit Ajdut mbi banorët e 5 majit, qeveria vjedh djersën dhe gjakun e banorëve në faqen 4. Gazmend Bardhi akuzon Ilir Metën, Tedi Blushi i përgjigjet, ne takojemi ditën, ju takojeni fshehurazi natën në kuvend në faqen 5. Flet kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Cilibashi, kërkova Ilir Metës datën 6 për zgjedhjet, i jep më shumë kohë KQZ-s të përgatitet, për më shumë në faqen 2. Vendimi i kryetarit të shtetit në 6 mars mbajnë zgjedhjet e pjesme vendore, Komisioni i Rithemelimit marrin pjesë kandidatët zgjidhjen me primare, për më shumë në faqen 4 të gazetës Standard. Intervista e ambasadores, fiasko e bashës me lajmin për të tjera non grata, Kim e nxjerr bluf. Ne nuk e ndajmë këtë informacion me askënd, për më shumë në faqen 2. Do vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Tema. Juri Kim masakron Berishën, zero shans ti tërhiqet non grata. Ambasadoria provat e korrupsionit të tij para syve të gjithë shqiptarëve, mos dëgjoni fantazitë e tij. Në foto, ambasadori amerikane dhe në sfond Lulzim Basha, për më shumë në faqen 3 të gazetës Tema. 27 shkurt ose 6 mars, vendimi i Ilir Metës për zgjedhjet, frik nga një 13 tetor i dytë, apo nuk një Lulzim Bashën në kryet PD-s, për më shumë në faqen 4. Ndodh një herë në jetë, mbrojtja e kapedanit për pasurin, denoncimet, videot në TikTok dhe shitjen e një kamioni, për më shumë në faqen 6 të gazetës Tema. Dëshmia e rrallë e ish prokurorit, si u ekzekutua themeluesi i Partisë Komuniste, para se ta pushkatonin, ai kërkoi një cigare dhe pasi e thithi disa herë, unë e qellova me pistolet në kokë. Bëhet fjalë pikërisht për eliminimin e ish kryetarit të grupit komunist të rinjve, Anastas Lula. Kjo dosje nga periudha e zeze e komunizmit në faqen 10 dhe 11. Zgjedhjet e pjesme, fati që i ka ardhur në derë Lulzim Bashës në faqen 4 dhe 5. Kreu i urgjencës kombëtare, ja përse të infektuarit me variantin e ri të Covid, dali negativ në faqen 6 të gazetës Tema. Po ashtu, sot do të keni edhe rubrikën satirike Antena brenda familjes, Muli i shpjegon përse Meta nuk e ftoi Luli në presidencë për datën e zgjedhjeve. Editoriali për sot, firmoset nga
Merobaze Ilir Meta posillet si tutor I Foltores në faqen 8 të kësaj gazete. Nga Frok Çupi në të njëjtën faqe, a do të dëshmoj Lulzim Basha për krimet e Sali Berishës? Në faqen 9, analizë nga Dritan Hila, vizita Erdogan dhe koha që shqiptarët të mendojnë me kokën e tyre. Po ashtu nga Mustafa Nano, në faqen 9, Edi Rama ndërhyni urgjentisht në mbrojtjet e islamit tonë të traditës që ka qenë laik dhe patriotik. Ne do vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Koha Ditore. Milionët e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit nuk u përkthyen në reforma thelbësore. Gjykata Evropiane e Auditimit konfirmon ndërhyrjet politike në drejtësi. Donacionet që Bashkimi Evropian I ka ndarë për avancimin e reformave themelore në fushën e sundimit të ligjit nuk janë shfrytzuar si duhet nga vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë Kosovën. Sipas gjykatës Evropiane të Auditimit ka progres të kufizuar në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit në fushën e lirisë së shprehjes, si dhe nuk janë shmangur ndikimet politike në gjyqësor. Raporti përfshin periudhën 2014-2020. Raportimin e Fitim Gashit e keni në faqen e parë vijuar në atë të tretë. Foto e ditës, presidenti I Shtetit Bashkuar Joe Biden I ka shtyrë aleatët evropian që të zotohen se bashkarisht do të marrin masa ndëshkuese kundër Rusisë nëse I nis trupat drejt Ukrainës. Shtetet Bashkuara, Turqia dhe Britania janë zotuar se do ta ndihmojnë Ukrainën me raketa antitanke, dronë armatosur, luftanie dhe armë të tjera bashkë me fonde për ndihmuar ngritjen e kapaciteteve mbrojtëse. Por Gjermania duket se ka version ndaj ndihmës drejtpërdrejt ushtarake, saqë aeroplanët ushtarak britanik që do dërgonin armatim në Ukrainë është dashur të shmangin hapësirën ajrore gjermane për të arritur. Rusia ka dërguar rreth 100.000 trupa në kufi me Ukrainën dhe zyrtarët amerikan kanë thënë se besojnë që Rusia është në gjendje ta nisë sulmin. Në foto janë pikërisht trupat ruse teksa shkojnë në kufi me Ukrainën. Për 10 ditë u 10 fishua përqindja e rasteve pozitive. Rikthehen shifrat e frikshme të infektuarve me COVID-19. Shkrimin e Saranda Ramet e keni në faqin e parë të gazetës Koha Ditore. Përkeqësimi I gjendjes së monumenteve nuk ndalet, reforma ende larg në faqen 15 të kësaj të përditshme. Në kryet gazetës Koha Ditore, Albin Kurti arsyeton paralajmërimet për arritje të rrymës. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës thotë se do të ketë protesta në faqen 2. Liberalizimi I vizave, 10 vjet negociata për procesin që nuk dihet kur do të përfundojë në faqen 3. Ekspertët shëndetësor rekomandojnë mbylljen e çerdheve në faqen 4 të gazetës Koha Ditore. Shallandes për misorën Zvicër-Kosovë shpresoj në barazim në faqen 21 të kësaj gazete. Ne do të ecim tani me titujt kryesor të gazetës Koha e Shkupit. Edhe 3 vjet me energji të shtrenjtë. IEA çmimi do të vijojë të rritet. Vala globale kërkesës për energji mund të sjellë 3 vite të tjera të paqëndrueshme tregu dhe ndotje rekord nga termocentralit nëse vendet nuk bëjnë ndryshime të rëndësishme në mënyrën e prodhimit të energjisë elektrike. Për më shumë në faqen 2. Pundësit shprejnë pakënaqësi në faqen 5 të gazetës Koha. Dhe në rubrikën Globi, Organizata Botërore Shëndetësisë, pandemia nuk është as afër fundit në faqen 9. Nga rajoni, çfarë tregoi referendumi I Serbisë në faqen 7 të kësaj gazete. Po ashtu në rubrikën Forum, kriza demografike poronon Ballkanin Perëndimor në faqen 11. Në kryet gazetës Koha, prodhimtaria organike me hapa breshke në faqen 4. Kërkesa e Sofjes ndërhyrje në punët e brendshme në faqen 3. Në rubrikën Forum, sporti nacional urejtja në faqen 10. Po ashtu, sot do të keni edhe suplementin Koha për mozaik nga faqja 12 dhe në faqen 14 të kësaj gazete, një diamanti I zi 555.55 karatësh që besohet se vjen nga hapësira është në shitje. E fundit gazetë për sot është pikërisht gazeta Panorama. Dinamo I falet imamit Shkurtaj ngushëllon kuksin. Zyrtarizohet rikthimi I sulmuesit, firmos edhe mbrojtësi Gligorov. Në ndecja merr 3 pikë të arta para derbit me Tiranën, shkëlqen sërish portieri Simoni. Për më shumë në faqen 4 dhe 5. Investigimi
si u zhduken 2.1 milion dolar të FIFA-s për klubet shqiptare, dokumentet. Federata Shqiptare e Futbollit avulloi ndihmën për Covidin, u ashiti klubeve si kursimet e veta dhe deklaroi 72 milion lek. Rregulluan zyrat me parat që u takonin skuadrave. Në foto është presidenti I FIFA-s Gianni Infantino dhe presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Arman Duka. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 është një dosje ku botohen dhe faksimile dokumentesh. Ikën kaqe, Belica, Partizanit I duhet ndryshim. Merkato e dështuar në verë, mes fushori prish kontratën me Demat, federohet Kallaku në faqen 6. Ishtë sulmuesi Halili Tirana të mësoj nga Vllaznia në faqen 7. Kupa Italisë, goli Bajramit nuk mjaftoni, Interi ja del në shtesë në faqen 14 dhe 15. Speciale nga vëllai Burgaxhit te motrat stiliste Jahiet e Leo Messit në faqen 14 dhe 15. Bayern Munich, çokolata dhe bira, Levës I kërkohet ulje pagën në faqen 18 dhe 19. Milan, Selemakers, jemi ende me nerva, I shënoi un Juves në faqen 16 dhe 17 dhe në Angli fiton Man United, Ronaldo bën gati divorcin në faqen 20 dhe 21. To pra ishin dhe titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njerë fjallën kolegës Romina Brau.